Ashtu si kurse, jemi për para detyrave të cilat janë pështura në tavolin që duhet zidur pa tjetër, sepse mos zidhja atyre do të kryo probleme. Dhe nga këto të dyja, për unë zgjedh si shumë të rëndësishme dhe do mos do shmërisht të pasyrushme me ndryshimin që duhet bërë në kodin zidhor të asaj sa tham pak për para të hersit, dhe e përqyshme, e kërkushme, po jo deri atë nivel që pas sa i t'i bëj produktën, që ose nuk zbatohet vendimi gjykatës kushtetuese, t'i bëj për vlerësimin tim produktin e procesit zgjedhor të atakushëm, si në kundërshtim me kushtetutën që ka të bëj me votën e emigrantëve ose votën nga jashtë territorit të vendit. Sepse gjykata kushtetuese i është drejtuar kuvendit të Shqipërisë me kërkesën që të mbushë moshtëllëqet në legjislacion për ta bërë efektive ato që kërkohet në kodin zgjedhor në dy dispozita përkatëse, ku asnjëra prej tyre gjykata kushtetuese nuk e ka çfuqizuar. Asnjëra prej tyre gjykata kushtetuese nuk e ka pezulluar, nuk e ka ngrirë. Por thot, për të mirë zbatuar, dhe për të zbatuar kjo, natyrisht ajo që kërkohet të zbatohet, pra vota e emigrantëve na mbrapa, ka ngarkesa të mëdha politike dhe do dakordsim politike kërkon që ndryshimet bëjnë në kuvendin e Shqipërisë. Dhe ndryshimet ku do të jenë? Jo të votojnë apo mos votojnë, po si të votojnë? Dhe që në platformën e Partisë Socialiste i është dhënë përgjigje të votohet me post dhe si do të administrohet vota. Edhe këtë në platformën e vetë që ka paraqitur Partia Socialiste i ka dhënë përgjigje edhe të saj. Pra vota do numërohet dhe do llogaritet për efekt shndrimin e mandat në atë njësi zgjedhore ku ti ke emrin ose ku ke patur vend banimin tënd para se të largohesh nga Shqipëria. Pra unë nuk e shoh të vështirë të gjë. Kjo besoj se do të zgjidhet, natyrisht në qoftë se duan ta zgjidhin, sepse në qoftë se nuk duan ta zgjidhin, mund të gjejmë menjëherë kleshka. Pse? Platforma e Partisë Socialiste për këtë çështje, me atë të Partisë Demokratike të drejtuar nga zoti Basha, po për këtë çështje ndryshon shumë nga njëra tjetra. Dhe derisa këto ndryshojnë nga njëra tjetra, mund të ketë përplasje dhe sarije dakorsia. Nuk di se kush është platforma, sepse se kanë shpallur akoma, e grupit të rrethemelimit, po të paktën me aq sa unë kam informacion, ata nuk janë të dëshëruar shumë për të gjetur rregulla të mira dhe për të patur tek ato rregulla që propozon veçanërisht Partia Socialiste, sepse dihet se kush ka qenë në mënyrë të vazhdueshme qendrimi. Qendrimi është gjithmonë refraktar. Megjithatë, kjo është çështje që edhe mund të gjendet të zgjidhje, sepse në fund fare të gjithë palët, përveç draftit të paraqitur nga zoti Alibeje, ai e ka ndryshe, ose draftit të paraqitur nga përfaqësuesit e diasporës këtu, pjesa tjetër, ata që janë vendimarrës, xhanem, ata që e bëjnë ndryshimin me votën në kuvendin e Shqipërisë, as nuk ju shkojnë në mendje dhe as nuk duan që të trajtojnë një problem tjetër, i cili krijon ose pengon, pra hap ose pengon mundësin për votimin e jashtë territorit të vendit, me faktin që të mund të votosh, duhet të kesh të regjistruar adresën tënde ku banon në adresarën e qytetarit që banon jashtë, shtetas që banon jashtë territorit të vendit, këtu në Shqipëri. Në qoftë se nuk ke këtë, si pas kërkesat të ligjit për adresarën e emigrantëve në 2016, nuk mund të aplikosh për të votuar. E deri sot, nga 2016 deri sot, sa kanë kalu? Janë gati 8 vjetë, janë vetëm diku të 16.000 shtetas që e kanë bërë një gjithë të tilë, e sa do të bëjnë deri në fund që të vitë 2025, në krahasim me 1 milion e ca zgjedhës potencial që kemi dhe që janë jashtë teritorit vendit. Pra, mund të bëjnë lëngë të dhe praktikisht edhe kjo është bëhet sikur bëhet, sepse efektet e saja, numri i qytetarëve që do ushtrojnë të drejtë do jetë shumë i vogël, natyrisht e gjitha pasaj është përgjegjësi e tyre, shteti nëse e bën, qoftë është përgjegjësi e tyre. Përgjegjësi e tyre le ta trajtojmë si të tillë dhe s'kemi pse ta anatemojmë pasaj këtë lloj zgjidhje.